forcën, ndjeshmërinë dhe talentin në mënyrën më të thellë dhe më të bukur. Ajo është nga ato shkodranet që ruan me fanatizëm gegnishten, tashmë ka të botuara 10 libra, është nënë e 2 fëmijëve të mrekullueshëm, dhe një grua që ka kaluar sfida goxha të mëdha, por të cilat duket se kanë bërë akoma më të fortë. Do t'jetë një bisedë, besoj, shumë frymëzuese bashkë me poeten Ariola Zadrima. Përshëndetje, Dasha. Përshëndetje, Vlerona. Mirë se erdhe. Mirë si u gjeta. Shumë kënaqësi të të pres. Kënaqësi edhe për mua. Nga Shkodra drejte në Prishtinë. Po pra, nga drejtet e Vlerona. Mirë se erdhe. Hajde, mos të mbaj në këmbë më gjatë. Faleminderit shumë që je sot këtu. Ky është vendi për ju. Mirë se na erdhe. Si e la Shkodrën? Të janë për ju. Faleminderit shumë. Me kënaqësi i pranoj. Si e lam Shkodrën? Shkodra është një qytet që e kam lanë plot me lule. Plot me lule? Me tona ngjyrat, sepse sapo kena dalë prej festës së luleve, një javë festime, me gjitha ngjyrat, me fëmijët në për rrugë që bajnë fotografi, me shumë stendat zbukurume me lule natyrale. Asa bukur. Nuk di se me thanë, këto ngjyrat e studios tonë do të kishin shku shumë. Sa bukur vjen. Bile thuhet që Shkodra elektronike dhe vetë Shkodra përfaqësuar në Eurovision mund t'jetë një nga pretendentët për titullin i madh. Imagjinon do t'je Eurovisionin të bërë në Shkodër ndonjëherë? Bleron, unë e mendoj që Shkodra elektronike e meriton çmimin e parë. Ja, a e imagjinoj. Faktikisht imagjinata më shkon shumë më larg se Eurovisioni, por jo vetëm Shkodra, jo vetëm Shqipnia, por edhe Kosova meritojnë çmimin e parë për artistat që kanë, për atë zellin me cilin ato japin, nuk japin vetëm shpirtin, japin qytetin, japin shtetin, japin dignitetin, identitetin, japin të gjitha së bashkët. E vërtet, kjo dhe ne ju urojmë shumë fat. Uroj shumë që të vinë me një kup tjetër në Shkodër, realisht po. E besojmë që do t'jetë një sukses shumë i madh për ta që sigurisht do t'na bëjnë të ndihemi krenar. Shumë edhe të lumtur. Ti më dhurove 2 nga 3 libra që kam botu. Shumë prej atyre që ke botu dhe për cilët dua të flas sigurisht edhe në minutat në vazhdim, po nëse të pyes pak për vargjet e para që mund të ke shkruar, ose atë letrën e parë që ke mbushur me vargje, në cilin vit të kthej, në çfarë periudhe të kthej? Shkrimet e para vijojnë adoleshencë. Më kthen në bankat e gjimnazit, në kohën më të bukur të njerëzit, mendoj, nga një herë janë ato vitet e pafajshme, që ti shkruan me një pasion shumë të madh dhe nuk e din se çfarë peshet ka jeta përmi ty. Edhe thjesht ti shkruan, mundohesh me vizatu ose me ecma silulapsin tanta ajo letra jote. Unë e kujtoj që kam shkruar për atë dhe unë. Ishte një temë esejet për me shkruar për atë dhe unë. Aty e zbulova se isha dhe patriote shumë e madhe. Mandej vijoj shumë më vonë kohë, sepse nosha disa pasione mbesin aty të bankat e para, të gjimnazi, të mosha adolescenteske, që njeriu edhe nuk i ka vu qëllime vetvetes, thjesht po provon gjithçka që i jep përpara, që i ofron jeta, edhe nuk e din se ndoshta kilan një prej atyne pasioneve që nuk e kupton se është ai pasione që ka me të udhëheq në jetën tënde. Sa po u shkpute nga ky pasion për ta rigjetur në Di me thanë gati shpirt 20 vite, sepse po nuk u shkputa prej librit, ishte një shkputje prej vokacionit që kisha për me shkru, për me shprej. Ishte, por mënyra jeme që me kanë krejt gjithmonë kontakt me librin, absolutisht po, ndoshta pak edhe prej një biblioteke që kisha në shtëpi të krijuar prej babës tem, pastaj edhe dëshirës teme që me krijimin e familjes me kriju prap një bibliotekë tjetër. Aty pastaj filloi edhe spontoja, nuk ishte krejt ajo spontoja, një gru kur fillon edhe bahet nanë, janë disa ndjesi që nuk t'i manë ma shpirti, donë se s'ven me i hallë, dikom qofshin ato dhe testamentit tuja të para.
Dhe ajo biblioteka që juve kishit në shtëpi, konsideroj që ishte shumë e gjerë, sepse ke lexuar shumë libra, i ke numëruar ndonjëherë? Fillimet i kam me autor shqiptar, me Migjenin, Gjergj Fishten, të Lahuta Malsis, që mund t'jemi rikthys disa herë. Kam pas përkthime nga i malli Gjon Shllaku, që ishte një ndër përkthysit më të mirë në Shkodër, dhe ishin përkthime në gegnisht shumë të ralla gjetuna, por ato mbanin me kuptu se ne duhet t'i kthehen a originalitetit, dignitetit edhe identitetit tem. Unë rajt i kisha në Shkodër. Në Shkodër kisha lind, në Shkodër më kishte lind baba, gjyshi, edhe shumë kosh edhe duhet shkruja gegnisht. Edhe ajo ishte spontaniteti dhe ndryshimi me fillimet e mia të shkrimit. Kisha fillu me shkru në gjuhën standarde, në kohën teme shumë të hershme, por riktheva fuqishme me gegnishten. Gegnishte shumë melodioze, e bani që vargjet e mia mos me mejt ma pjacave, po mu mlell në për libra, me jehu në njërën e vetë. Edhe mirë ke bërë në fakt, tani pse, ndoshta nuk e di gjatë rrugtimit, mund të ketë prish pak punë kjo, apo mund të ketë pasur edhe komente të tipit pse nuk e shkrua në gjuhën standarde? Realisht po, në fillim, sidomos në qasjet e mia me kryeqytetin, në ftesat që ishin në për studio televizive, që po si kur t'ishin standard, ndoshta libra do t'kishin marrë ma shumë çmime, e kuptova se dhe i thash vetes, unë nuk jam të shkru për çmime. Ishte një vokacion, ishte një dëshira jamja për me lanë diçka mrapa. Njerëzit shpesh mendojnë se mas vedit mundën me lanë pasunit muaja, të gjitha këto janë gjëra materiale. Shpirti është ai që është i pa çmueshëm asnjëherë, ka një vlerë tjetër që ne nuk mundena me gjetë më në gjërat materiale. Edhe thash, fëmijëve të mi do t'u la ndjesitë e mia më të thella. Ata do t'jenë zotë të vetit, sepse një nanë e cila ka kur ajo me thonë ato që ka marrë në shpirt ka dhe kur ajo me rrit fëmijë të suksesshëm. Jeni nga ato gratë që frymëzoni edhe brezat e rinj, edhe për letërsinë, edhe për të shkruarit, edhe për ruajtjen e gegnishtes kaq të bukur që e kemi në fakt, që e kam përçu shumë mandej me frymëzu brezat. Faktikisht unë ju përshëndes të gjithëve nga RTS Shkodra, se unë kam emisionin Pena e Shkodrës që e drejtoj në RTS Shkodra. Edhe qëllimi i atij emisioni është me përçu tek brezat edukimin me letërsinë bashkëkohore. Edhe jo vetëm këte, po edhe me thyvejshin edhe me dalë të gegnishtja. Na e nuk e kena një fjallor të gegnishtes, gjaja që i mungon shumë gegnishtes edhe ju mungon shumë brezave. Por unë mendoj që po punohet për te, edhe mendoj që ka marrë në kohën e duhen atëherë kur i duhet ma shumë brezave, si do më sot. Kush është personi që të ka frymëzuar më shumë ti për vargjet e tua? Unë nuk du me gënyu, sepse këte kam thënë në shumë gjana tjera, por është i me bi. Realisht, i me bi ka arë njëtë në moshën teme 21 vjeqare. Unë nuk e disha se që do të me thënë me Kenan, shumë e re për me Kenan. Në është ta ka pas edhe gratë tjera më të reja se une. Por jo e në për balën me jetën edhe nuk e kujtoja ma vetën para 21 vjetëve që kisha ba. Në moshën 21 vjeqare filloj kritika jam e bashkë me vajzën te me Gjulien. Edhe ishte frymëzim, rritja saj ishte një gjë krejt eksplorim për mu, ishte një mënyrë me u rebelu nëj shumë gjanave, nëj tabuve, nëj barjerave që në vejnë, sistemi, jeta, njerëzit, shoqënia që kena patriarkale, edhe ne mënohena me kryu korniza, unë nuk doja me rritë fëmijët kornizum, me vu ashon në përmure sa krenari jam. Jo, unë jam krenari kur ata jetojnë realisht. Ato të mureve janë gjana që më kam frikë se i majnë vetëm muret. Unë pëlqen kur ata majnë jetën mi supe dhe kanë qka me rëfy nesër. Ja është një rrugtim i bukur jeta kur ke qka me rëfy për gjatë saj. Konsideron që ja ke dalë tani që ajo është një vajzë e rritur, është e martuar, ka bërë një dasëm në të cilën besoj duhet kesh pasur emocionet shumë të përzjera. Kështu thonë të paktën nënat që kanë martuar të bijat. Absolutisht, emocionet përzime, asnjëherë nuk i gati me martu vajzën, asnjëherë nuk i gati me i thonë shko, asnjëherë nuk i gati me kuptu që është rritë. Por për fat mirë kam djalin i cili më shoqënon rrugtimin të mdjetës edhe është një, e di me thonë që është kopja e babës vetë, një shtyllë shumë e fort familjen teme, në shpinë teme. I cili sigurisht ju mungon çdo ditë më tepër, kjo nuk e vënë në diskutim. Rrugtimi i jetës vetëm nuk është gjithmonë komand. Edhe mbështetja tek njeriu i zemrës
është gjithmonë një krahë që ti mundesh me gjetë një pak prehje, pak mi thanë vetë, po, shplollem. E kuptova, është gati një dekad që ai nuk jeton më dhe e kuptova që nuk isha më një vend ku mu shploll, nuk isha më një vend ku mu prej. Nuk isha më dikujt ku me ja thënë dark ato shqetësimet e ditës teme dhe mësova me kanë një grua fort. Kjo ishte çfarë nxore si mësim nga mungesa e ti për gjithë këto vite? Që jeta vazhdan, që jeta ka ngjyra, që na kena qëllimet duhet me çu përpara, ato betimet që kena bë para altarit vlejnë gjithmonë, për se cilin prej nesh që mbetet gjallë në këtë jetë. Askush nuk deli gjallë, thot një autor i malë prej kësa jetë. Por ai që ja del, të fakten, ato premtimet, ato betimet, ato qëllimet, ato pjesët e tia më të mira duhet me ja rrëfy botës, duhet me i lanë si testament këtë jetë. Dhe e keqja na sëndon shumë shpesh. Por është ajo pikë e mirë që e ban ndryshimin. A kishe ndonjë diskutim me vajzën atë ditë të dasmës së saj? A i dhe ndonjë porosi, a i dhe ndonjë këshill që ndoshta e kujtoni, ose edhe sot ajo e ka kështu gjithmonë me vete dhe e mban? Unë i kisha ba një premtim vetës që unë nuk do të qaj as një pikë lot nuk do të derdhi në momentin që Gjulja dali nuse prej shtëpijet. Edhe menoj që e mbajta atë premtim, unë nga shëreja herë mas here, mu merë të fryma, kishte momentet e mija caktume ku nuk po dosha as me besu që po ndolte, por i kam përshpërit të veshi, vetëm shikjo me kene lumëtën edhe jetoje intensivisht do qast këtyne kohëve që po të vinë, se janë normat bukrat, kaq, as gjatë tjetër. Ato të tjerat duhet me i lanë për kohë tjera, vinë vetë, janë disa këshilla që mund të kena të kaluma për para, por di me thanë që ishte një prej aty nevojzave që s'ka pas nevoj me i dhanë këshilla. U diftu Zoti i mirë me mu, pak noshta Gjulja me dalë prej moshës adoleshenteske edhe me u rritë shumë shpejt. Edhe me ju ba mamit një krah ko me nda për gjysëm gjdo gjë që na binte për sipër, mas së humbjes së babës saj. Jeni shumë e fatë për fëmijët që sot absolutisht po, edhe jam falenderuar se Zotit gjithmonë. Do thoja që tani ata janë më shumë miq të ngushtë me juve dhe për njëri tjetrin, më shumë se sa ky raporti. Aq miq janë sa mi vajnë duke me shaka shumë shpesh edhe ndonjë gjë që bën mama, ndonjë fjalë që thon mama dhe s'kuptohet. Po hajt po i pranoj edhe këto. I ka jeta duke. Çka kanë ata të preferuarën që kanë lexuar nga Ariola? Sigurisht kanë privilegjin ti lexojnë nga të parët, besoj. Mendoj që është libri i parë, faktikisht që ishte, unë nuk pata një kopje me ta sjell. Asun nuk e dija që ai libër do të çfaroset prej tregut, nuk e dija që do shiten shumë shpejt kopjet, edhe nuk e mora ende guximin për me rivotu sepse më kërkohet. Por prej të libri i parë ka goxha poezi që i përkasin ndoshta edhe atyne edhe vajzat dhe djalit. Janë ato momentet e tona më të vështira ku ti mendon se po lën edhe porosi ose po ju lën disa testamente, disa gjëra të ndryshme, edhe okej, këto aty ka. Ato kanë qenë më më të prekshme për djalin edhe për vajzën. Për djalin? Por mama i ka lënë edhe gjëra të tjera, janë dy këngë që janë shkruar teksti prej mejet. Njëna ishte, të dyja fituese tek Lulebora. Njëna çmimin e parë dhe me Ermal Demirin, kena çmimin e dytë. Ermal Demiri është një këngëtar nga Gjakova, i cili e ka pas një performancë fantastike me këngën Me Mujt. Ato të dyja ishin dedikim për bashkëshortin tem, për babën e fëmijëve të mi, dhe janë dy këngë cilat përshpëriten shumë shpesh në shtëpi, me një melodi të butë, shumë shpesh. Nga një herë edhe unë i ve për me ndëgju ndoshta edhe për me rikthyer velit pak melankolin, më mungon nga një herë melankolia. Shumë shpesh ajo qenja e ngurtë që bëjmë para botës, në duket sikur më bën shumë më të fortë se duhet, ja them. Duhet me u thy. Gjithmonë Rumi thotë aty ku është plaga aty hyn edhe drita. Na duhet me leju dritën me na hymër dhe nesh për me çliru vetin nga çdo peshë që kena mi supe. Po flasim për djalin, të të pyes pak për periudhën e ardhjes së tij në jetë, një periudhë kjo goxha delikate dhe serioze në për cilën ju keni kalu, dhe nuk e di pas sa kohësh ose në cilën moshë e ke ndarë me të, edhe i ke treguar për historinë
se si erdhi ai në jetë në një fazë shumë të rrezikshme jete për ty dhe të, si bebë. Alessio ishte bekim, faktikisht shyshën frymën e tij të parë, ne si gra gjithmonë peripecit e barrave, shtatzanive, lajnë ato gjurmë të tyne, tek trupat tona dhe nuk e kuptojmë, por si vajzë shkodrane, shumë e fortë, pak e pa përgjegjshme për jetën, e mora përsipër që me e çu deri në fund shtatzanin. Edhe ai kam tregu timbiri se sa e vështirë ishte shtatzania jam e jo. Mi thanë ati që unë bana një sakrificë dhe sola njetat e ka pru zote. Mama ishte thjesht ajo që e mbajti mrëna vetës edhe e soli njetë edhe isha e bekume që e kisha faktikisht se mendoj që janë disa gjana të shkrume edhe zoti din kena sjall në jetë për me I kalu pastaj ato rrugtimet që janë shumë të shtira më përballu e vetme. Janë të sjall dy njerëz kaq të potencial edhe kaq të fuqishëm, edhe pse ndukje të duken të vegjël, por që din me kanë krahët e tu, ose flatrat që me dhanë me fluturu. Kjo është me bukra dhe sa do që ju gjithët madhështinë që ju takon në fakt atyre dhe ardhjes e tyre në këtë jetë, mjek të asokohet të thanë që është një fazë ku edhe është duhej edhe ta abortoja. Faktikisht unë e kisha një porosi nga mjeku që o ta abortoja, ose mos kisha një barë tjetër. Kam nguleja me ishte diçka që ma mrapa e kuptova që ishte diçka shumë kokfortësi, gati kaq në risk me jetën dhe nuk e dija, por unë e qova deri në fund. E qova deri në fund me shumë sakrificë, e qova deri në fund edhe jo kërri deri në fund, sepse djali lindi pak para kohet, ishte shumë I vogël pesh, por ja dolem, të dy ja dolem të ishim gjallë, të dy me jeni tjetrin. Edhe pse nanë si thohet që nuk e dija do t'jetoni të dy, edhe ti ose fëmija, ose ndoshta edhe të dy mund mos jetoni. Nuk e di, e gjeka njëri një forcë, për me thanë, nuk e di, unë besoj që kina me ja dalë, edhe kështu ja dolem të dy. Dhe në fakt me këtë forcën u desh ta vinit në pa plot herë tjera gjatë jetës, sepse kjo si ishte sfida e vetmje juaja, sidomos kur flasim për shëndetin, ju patë edhe një sfidë tjetër shëndetësore, por që ja hodhët edhe asaj mund të temë. Tumori ishte një prej atyne sfidave që ka lanë gjurmë thella tone, me thanë me ja hell është fjallë shumë e madhe. Jam një person që vazhdoj ende kontrolet, vazhdoj ka mas kohë, kur unë nuk njehe mirë, më duhet me pas prep kontrolet tjera në spital me shumë gjana, të lenë shumë pasoja të tjera pas nga ana, se me thanë efekte tjera ansore, si kemioterapia, qoftë edhe nga ana jote psikologjike, që të lenë një fazë gati dëshpëruse. Por ne gratë duhet me ja dalë, edhe forcen për me ja kalu në ushta aty tek fëmijët e gjeta. Dhe jo vetëm tek fëmijët, duke kanë pjesë e spitalit onkologjik në Tiranë, në Anë Teresa, prej shumë vitesh, prej 5 vitesh, aty shihja shumë vajza dhe gra. Më duk të vedi si kur isha marë reja, po nuk isha marë reja. Kishte vajza prej atyne që kishin moshën 20-25 në atë kohë që unë kisha fillu mjekimin, edhe më kujtohet si sot kur takova njanën prej tyne, ajo po merr te kemio, edhe unë isha shumë e dëshpërume nga që unë do ta filloja kemion, edhe po më shifte, po pse e kaq e mërziton, edhe I tham, po ka me fillu kemion, po ajo faktikisht nuk e di të rrugtimin e jetës teme. Unë visha, s'kishte pak vite, një vit e gjys gati që mund kisha humbë bashortin, edhe për mu ishte si me mu përmysë gjithë bota, mbi trupin tem, mbi mendjen tem, mbi shpirtin tem. Dhe nuk mendoja, po e mu që po nollë, po që po nollë me fëmijët e mi. Kisha harru se edhe isha unë ajo që duhet kuptoja që po ndollë me mu. Pra frika juaj më madhe që kishit është se çka do ndodhë me fëmijët? Absolutisht. Unë edhe im shoq kena thonë një dashni pa kushtësume, pa kufishme për fëmijët tanë. E dishim që ishim njerëzit cilin ata do të kishin besimin më të madh. Dhe për me kriju besimin, duhet me falë dashnit madhe. Sepse janë dy gjana që shkojnë shumë me njëna tjetrën. Janë gati të ngjashme, sinonime, aq sa dhe antonime. Se po nuk ishte njëna, nuk mundet me kenë as tjetra. Dhe u dote që këtë dashni pastaj e mora unë për sipër për me jalan. Kisha shumë frikë kush kishte me dhanë ma dashni fëmijëve të mi.
Dhe në fakt, me gjithë këto histori të jetës sënde, unë e thashë dhe në fillim, si që besova dhe ashtu më doli një bisedë plot frymëzim për të gjitha zonjat atje që ndoshta zgjohen dhe bien me këtë frikën e fëmijëve, me hallet e ndryshme që mund të kemë për rreth. Blerona që ka zonja që kanë një dritë në sy që nuk e gjen askom. Ne mendojmë se kalojmë në për luginën e vdekjes, po na kalojmë në për luginën e shpresës dhe jetës. Vetëm përmes kësaj lugine mundesh me ja dalë dhe me thonë po ka nesër. Edhe në qoftë se ti e ke marrë hapin e parë me ba një diagnostikim, sa do i thjesht jetaj, sa do i vështirë të duket, është gjithmonë hapi i parë drejt një shërimit. Le të jetë kjo edhe një mesazh për të gjithë njerëzit, për të gjitha zonjat, për të gjithë zotrinjt, që ndoshta në këtë dinamikën ne përditshmërisë po harrojmë të kujdesemi për veten dhe atë që është më rëndësishme ja shëndeti ynë. Absolutisht, unë mendoj që shneti do t'i vejmë shumë rëndësi, por pa lanë masdore shnetin mendor, pa lanë masdore anën tonë psikologjike, dëshpërimet tona dhe pa menu se po shkoj te psikologu dhe me ju duk si një diçka shumë e ramë me shku te psikologu, është një dhejmese jashtëzakonshme. Janë ata njerëzit që të nxjerrin nga terri, edhe për me dalë prej terri të duhet një dorë, nuk mundesh me ja dalë gjithmonë vetë. Si shoqëri konsideron që një shumicë më e madhe është nga këta që nuk e konsiderojnë më sikur çka po ndodh nëse shkojmë te psikologu dhe thjesht e kam pa që është një derë që të ndihmon shumë për ta kuptuar gjendjen cilën ndodhesh edhe për ta njohur më mirë veten tënde, që ta shërosh sa më mirë veten. Unë mendoj që ka ndryshuar shumë qasja ndaj psikologët, por nëse ne shohim me gjitha fenomenin, me bullizmin, me shumë çka ndodh rreth nesh, do të ishte shumë mirë me pas një person që ne arrim me nxjerr pjesë tona të mbrëmshme, traumat tona që mund t'i mbartim që nga fëminia, pasoja që ndodhin prej një ngjarje shumë të rëndë dhe nuk e kuptojmë se kena psu një dëm të madh psikologjik. Nuk e kupton asnjëherë, mendon se nuk ke nevojë për kërkesë. Mendon që kemi ja dal sepse njeriu është formuar me këto mekanizma, me ja dal vetë, mos me i thon dikujt, kena pas këto ngërçe të morsat brenda vetit për me thonë që na s'kena nevojë me diku, mos kallzo jashtë ka bëhet. Mos të jena ma pjesë e kësaj, mos kallzo jashtë. Nuk po shkon me kallzu jashtë, po shkon drejt një shërimit. Trokitja në derën e një psikologut është trokitja në derën e jetës. Mendoj shumë. Unë e mendoj kështu. Është një mik shumë i mirë, po përveç mikut është një specialist që i duhet. Unë mendoj që duhet me kanë pjesë e familjeve. Janë gjana që nuk i kuptojmë, por vetëm në një kontakt me ta kupton shumë gjana. E vërtet, dhe nuk ka nevojë ndonjëherë që të pritet ndonjë diagnostikimi i madh për trokitur derë, thjesht dhe në përditshmërinë tonë, në vrullin e punëve mund të mos e kuptojmë se kemi nevojë shumë ta vizitojmë dhe ta kuptojmë më mirë veten. Kena nevojë me rigjejt fëmijën e humën brenda nesh. Kena harru se kena kanë fëmijë dikur. Edhe sa do të mlajnë mosh, e ke vurej që janë stadet e jetës, ne me duket sikur ne shkojmë anë mosh, bahena pleq, po jo bahena fëmijë, realisht. Kërkojmë gjithmonë atë lojën fëminore me gjetë në një mosh tjetër që nuk na përshtatet, por ama na duhet. Ariola, ishte shumë derë që të takoj edhe të kem këtu në studio, të dëgjoj duke më rrëfyer për disa copsa të jetës tënde dhe që është më e bukur të pranoj këta dy libra të cilët do t'i lexoj patjetër, por edhe na kënaqe të gjithëve me të folurën tënde kaq të ëmbël. Unë ju falenderoj për ftesën, për mu ishte kënaqësi. Prishtina është gjithmonë dashni. Realisht na thojnë për Shkodrën është dashni, po këtë dashni e përcjell edhe Prishtina. Më vjen mirë që ta kemi përquar këtë. Faleminderit që ishe sot. Ju falenderoj. Miq, po ju lëmë marketingun për të kthyer në pjesë të dytë.